As takimi liderve me Zoran Zaev dhe Risa Miskovski dhe as koordinimet e sërzgjatura në Kuvend, nuk arritën të sigurojnë vijimin normal të punës së ligjvënësit. Për shumë nga seancat e mbetura në gjysmë, në lidhje me procedurën dhe mirë amendamente në përkomisione, partitë nuk kanë zgjidhje. Në agjendën në Kuvendit, për momentin është vetëm vazhdimi seancës së 30, e cila është hapur më 18 janar. Vetëm brenda kësaj seance, për 10 pika të rendit të ditës, debati s'ka filluar akoma dhe për 10 të tjera procedura ka ngecur në komisione. Deputetët konfirmuan se deri tani nuk ka marrëveshje për vijimin e funksionimit normal të Kuvendit dhe se nuk dihet fati seancave të mbetura në gjysmë. Sipas informacioneve në faqen zyrtare të Kuvendit, nga 38 seanca të hapura deri tani, 18 janë të papërfunduara. 7 prej tyre janë seanca që janë hapur që në muajin gusht, disa ditë pas konstituimit të Kuvendit. Bllokimi kryesisht vjen si pasojë mosmarrveshjeve politike, por edhe nga neglizhenca e deputetëve ndaj detyrimit që kanë për punën në komisione. Mosshurtimi në kohë i propozim ligjeve në komisione prolongon dhe seancat plenare. Këtë e ka konfirmuar edhe kryetari i Kuvendit, Talat Xhaferi. Edhe pse pushteti dhe opozita fajson njëra tjetrën për këtë problem, gjendja është e njëjtë në të dy bllokët. Më vjetra nga seancat e papërfunduara akoma të komisioneve, është seanca e parë e komisionit hetues për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të qytetarëve, e filluar fillimisht më 22 tetor 2020. Kryetari i saj është deputeti i opozitës Halil Snopçe. Nuk është përfunduar akoma seanca e Komisionit për Financa dhe Buxhet nga 13 nëntori 2020-s dhe me atë drejton deputeti i opozitës Tim Çomucoski. E pa përfunduar akoma është seanca e 14 dhjetorit e Komisionit për Zgjedhje dhe Emërime e drejtuar nga deputeti i Shumicës Konstantin Konstantinov dhe ajo e 7 dhjetorit e Komisionit për Sistem Politik dhe Marrëdhënie Mes Bashkësive, po ashtu e drejtuar nga deputetja e Shumicës, Sonja Mirakovska, si dhe 10 seanca të tjera.